Unë të përshëndes, së pari përveç informacioneve shumë nevojshme aty, po duhet ndalem pak tek lista e bizneseve që do të hapen duke nisur nga e hëna. Çfarë mund të themi, ishte një numër i madh biznesesh, por si mund t'i rigrupojmë, apo le të themi dhe me fjalë më të thjeshta për të kuptuar qytetarët që çfarë biznesesh do të hapen nga e hëna. Andi, nga dita e hënë do të jetë një listë e zgjeruar e aktiviteteve që do të vijojnë në aktivitetin e tyre ekonomik, pas më shumë se një muaj, le të themi, të mbyllura për shkak të vendimeve të marra nga qeveria për të mos lejuar përhapjen e COVID-19, të tilla siç janë aktivitetet e shitjeve të veshjeve me shumicë. Të gjitha ata dyqanet që shesin veshje me shumicë do të lejohet të vazhdojnë aktivitetin e tyre duke filluar nga dita e hënë. Padyshim duke u përshtatur edhe orareve që do të jenë të përcaktuara. Po ashtu do të vijojë aktivitetin e tyre të gjitha dyqanet që tregtonin peshk, të cilat kanë qenë të mbyllura po ashtu me vendim qeverie. Dyqanet e kozmetikës që kanë qenë të mbyllura dhe që ka qenë një kërkesë e vazhdueshme edhe e vetë personave që ushtrojnë këtë lloj aktiviteti që të hapeshin, pasi sipas tyre nuk përbënin një rrezik, do ketë edhe aktivitete të tjera që do të jenë të hapura, po ashtu do të lejohet edhe disa aktivitete të forcave politike që të zhvillohen, sepse deri më tani, siç e kemi parë, janë lejuar vetëm deklarata politike, po pa prezencën e gazetarëve apo të shumë personave, siç ka qenë edhe reduktimi i stafit të personave të ftuar për studio televizive. Do të hapen ato aktivitete që sipas instancave të larta apo sipas Ministrisë së Shëndetësisë janë konsideruar si aktivitete që nuk përbëjnë një rrezik më të madh, sepse siç është deklaruar do të kemi një hapje të bizneseve hap pas hapi në mënyrë graduale që të mos rrezikojmë ndjeshëm edhe ekonominë e vendit që të çojmë drejt një rënje të ndjeshme, po ashtu të mos rrezikojmë as përhapjen e infektimit në një mënyrë më të gjerë. Për këtë arsye do të lirohet pak gama e bizneseve që do të hapen, dhe siç janë tre llojet e bizneseve që kanë qenë edhe kërkesë e vetë qytetarëve që të rihapeshin, po ashtu do të jenë të hapura aktivitetet e tjera, siç janë furrat e bukës, dyqanet e ushqimoreve, farmacitë, që kanë vijuar aktivitetin e tyre dhe do të vijojnë normalisht edhe tashmë. Vlen të theksohet se nuk do të jenë të hapura as transporti publik ndër qytete, transporti ajror, transporti detar, ndërkohë që nëpër qytete do të jetë lëvizja me autorizim, ndërkohë që sa i takon transportit dretar, transportit rrugor dhe atij ajror do të vijojë përsëri transporti vetëm i mallrave, sepse siç është deklaruar nuk do të ketë një ndërprerje të transportit të mallrave, pasi nuk mund të rrezikojmë që të kemi mungesë të produkteve ushqimore apo produkteve mjekësore, pasi edhe ditët e fundit kemi pasur dërgesa nga vendet e huaja me materiale mjekësore. Ndërkohë nuk do të hapen lokalet apo restorantet të cilat janë mbyllur edhe të parat, nuk do ketë një vendim për t'i hapur ato deri në momentin që situata të jetë qetësuar, po ashtu për ta thënë edhe një herë, do të lejohet të hapen edhe hotelet, pasi me përhapjen e pandemisë u mbyllën edhe ato hotelet e mëdha, hotelet VIP, që prisnin me qindra turistë, le themi, apo edhe delegacionet e tjera që vinin të zhvillonin aktivitete apo për trajnime në vendin tonë. Tashmë, me këtë listë të zgjeruar aktivitetesh, edhe hotelet e mëdha do të lejohet të ushtrojnë aktivitetin e tyre, normalisht në kushte të rrepta sigurie, pasi nuk do të mundohen që të respektojnë ato masat e distancimit social për të mos lejuar ato grumbullimet, por gjithsesi ata do të lejohet të vijojnë aktivitetin e tyre. Po ashtu do të lejohet që të presin udhëtar, do të ketë edhe hapje të kampingjeve apo parqeve, do të lejohet që të funksionojnë edhe këto me rregulla strikte për të mos lejuar përhapjen e COVID-19, por duke qenë se sektori i turizmit e ka patur një shqetësim të vazhdueshëm dhe shpesh ka ngritur dhe këtë shqetësim pasi sipas tyre po shkojnë drejt kolapsit, qeveria ka marrë vendimin për t'i hapur edhe hotelet e mëdha dhe për të lejuar edhe rezervimet. Duke qenë se siç është deklaruar edhe nga Ministri i Turizmit, shpresojmë që në ver të kemi një sezon turistik, pavarësisht se do të jetë edhe sezoni turistik në rregulla të rrepta, siç është deklaruar deri më tani, mendohet që edhe pjesa e pushimeve të zhvillohet duke marrë një autorizim pranë institucioneve shtetërore. Të gjitha kjo listë aktivitetesh do të vijojnë të qëndrojnë të hapura që nga dita e hënë, dhe më pas lista hap pas hapi do të zgjerohet edhe më tej,
duke parë ecurin edhe të infektimit në vendin tonë, po ashtu duke parë edhe situatën ekonomike, pas janë dy gjëra që shkojnë paralelisht. Nëse situata e bllokimit zgjat shumë, atëherë edhe dëmet që mund të shkaktojnë në ekonomi mund të jenë tepër të mëdha. Për këtë arsye, po ndiqet një taktik, le të themi, apo një strategji nga ana e qeverisë që duke parë kurbën e infeksionit në vendin tonë, po vijohet edhe me linjën e aktiviteteve që do të qëndrojnë të hapura. Ndërkohë, ditën e sot, në fakt ditën e djeshme është publikuar në fletoren zyrtare dhe paketa e dytë financiare, e cila ka fuqi të menjëhershme pasi hyn në fletoren zyrtare, nga e cila pritet të përfitojnë rreth 176.000 të punësuar, si në sektorin e biznesit të vogël, ashtu edhe në sektorin e biznesit të madh, apo edhe në sektorin e turizmit. Po. Për të ndalur pak tek lista e bizneseve të lejuara, do të lejohen edhe ato shërbime që përdoren si fast food, si byrektore, por me delivery, pra që dërgohet në banesë apo edhe që të shkosh ta marrësh edhe të largohesh, lejohen shumë, le të themi, shumë procese edhe në sektorin e bujqësisë, pra, edhe që kanë të bëjnë me gjedhet apo edhe me prodhimin e frutave dhe të perimeve, hotelet po ashtu, ndonjë aktiviteti partive politike që e përmendën, ndonjë konferencë që ishin me grumbullim personash. Nuk e di çfarë mund të themi përveç bareve dhe restoranteve që dim shumë mirë, çfarë biznes tjetër nuk lejohet që të fillojë aktivitetin që nga e hëna që vjen. Pra, nëse i përsërisim për të ardhur ndimet qytetare, baret jo, restorantet jo, shërbimi i transportit publik edhe ndër qytetas besoj jo. Nuk e di nëse më thua diçka tjetër. Nuk do të lejohen andi në fakt as dyqanet e pakicës, si të veshjeve dhe mbathjeve, edhe pse është kërkesë, nuk do të lejohet. Do të lejohen vetëm ata dyqane me shumicë. Nuk do të lejohen as grumbullimet e mëdha masive. Nuk do të lejohen as aktiviteti në përqendrat e mëdha tregtare që krijohen këto grumbullimet e mëdha. Ndërkohë, sa i përket aktivitetit në sektorin bujqësor, apo edhe të gjithë zinxhirit të prodhimit do të lejohet normalisht. Sektori bujqësor ka qenë i lejuar me vendim qeverie, por ka pasur disa pengesa për shkak të kufizimit të orareve, pasi nuk lejoheshin të lëviznin qytetarët pa autorizim, dhe kjo ka sjellë edhe një ngërç, pasi her pas here kemi pasur edhe kërkesë që për shembull të gjithë të punësuarit në sektorin bujqësor të mos ju nevojitet të paktën autorizimi, dhe sidomos në përfshatra ku ishte edhe e domosdoshme vijimi i aktivitetit. Do vijojë normalisht aktiviteti prodhuesi në sektorin bujqësor, ashtu edhe në sektorin e industrisë nxjerrëse dhe përpunuese. Do të vijojë normalisht edhe sektori i fasonerisë dhe i call centerave, pavarësisht se shifrat e ditëve të fundit apo njoftimet e ditëve të fundit flasin për përkeqësim të situatës apo persona të infektuar edhe në sektorin e fasonerisë, por gjithsesi ky është një vendim i marrë nga qeveria që ato të vijojnë aktivitetin e tyre. Ndërkohë, aktivitetet që nuk do të lejohet të ushtrojnë aktivitetin e tyre janë ato që përmendëm edhe më lart, siç janë baret e restorantet, dyqanet e tregtisë me pakicë të veshjeve dhe mbathjeve, nuk do të lejohen qendrat e mëdha tregtare ku krijohet edhe grumbullimi masiv, nuk do të lejohet transporti urban, nuk do të lejohet transporti ndër qytetas, nuk do të kemi fluturime me jashtë, që të jemi edhe më të qartë, nuk do të ketë fluturime me vendet e huaja përveç rasteve të reja të besimit. Ndërkohë, aktivitetet e tjera, ato që edhe përmendëm, do të lejohet të vazhdojnë aktivitetin e tyre, por duke respektuar rregullat. Ndërsa sa i takon pjesës tjetër të aktiviteteve që kanë vijuar deri më tani, ato të vijojnë normalisht. Do të thotë që nuk do lejon as aktivitetet kulturore, pra të shkosh në teatr e tjera, apo dhe aktivitetet sportive në stadiumet e kjo, në stadium pallat e sportit dhe kjo nuk bëhet fjalë.